Gjenzila, të përshëndes. Cilat janë pistat e hetimit ku policia e Tiranës po heton lidhur me këtë ngjarje të rëndë ndodhur rreth mesnatës në Top Channel? Përshëndetje Elisa, janë njësër pista shetimore në fakt, por pa një pist konkrete mund të themi për të cilën policia e Tiranës dhe prokuroria e kryeqytetit kanë njësur dhe kanë përqendruar këto hetime, kanë njësër veprime shetimore në fakt që po kryhen në teren për të identifikuar dhe të për të zbardhur dhe për të zbuluar autorët e këtij sulmi me armë, ndërkohë që në fakt janë shoqëruar vetëm disa persona për të cilët dyshohet se mund të kenë dieni për rrethanat e kësaj ngjarje. Autorët janë ende identifikuar nga ana e policisë, janë kujdesur mund të themi që në këtë ngjarje të kenë përdorur si në çdo ngjarje kriminale të kenë përdorur një automjet të vjedhur dhe më pas po ashtu dhe targat e tij të jenë të mbivendosura. Nga hetimet e deritanishme ka rezultuar se automjeti i Range Rover që autorët e dyshuar që dyshohet nga ana e policisë të kenë qenë tre persona që udhëtonin në këtë automjet, të kenë lëvizur me një automjet Range Rover që është nga verifikimet e policisë është vjedhur pak javë më parë në Shkodër, ndërkohë që po ashtu dhe targat kanë qenë të mbivendosura dhe po ashtu të vjedhura. Nga ana tjetër janë duke u kshyrë disa kamera sigurie për gjatë gjithë zonës, jo vetëm këtu në Tiranë, në periferi të kryeqytetit, për të parë dhe lëvizjet apo ndonjë gabim mund të themi që mund të kenë bërë ndonjëri prej autorëve të kësaj ngjarje dhe mund të kenë lënë prova për të çuar drejt identifikimit të tyre, po ashtu njësër kamera sigurie, por edhe me prova të tjera ligjore janë duke u bërë edhe në zonën e Golemit, aty ku në fakt u gjet i djegur edhe automjeti tip Range Rover i përdorur nga autorët e kësaj ngjarje, brenda të cilit u gjetën dhe dy kalashnikovët. Nga verifikimet paraprake ka rezultuar se në godinën e televizionit Top Channel ku qëllua me breshëri kalashnikovi janë gjetur dhe janë sekuestruar më shumë se 25 gzhoja kalashnikovi, ndërkohë që fatkeqësisht mund të themi në këtë ngjarje të rënd mbeti edhe roja i sigurisë private Palkola 16 vjeç, i cili mësohet se kishte vetëm pak muaj që kishte filluar punë. E kuptoj, në fakt, Gjenzila, sa do të ndihmojnë kamerat e sigurisë dhe janë sekuestruar ende ato për të hetuar policia në pistat të ndryshme të hetimit, sikur se ti artikulove pak më sipër? Është herët për të thënë fakt nëse ndonjë nga kamerat e sigurisë do të identifikojnë ndonjë nga autorët, mund të themi, të kësaj ngjarje kaq të rëndë kriminale, por sigurisht do të nëse ndonjë nga gabimet që mund të ketë bërë ndonjë autor, nëse mund të ketë dalë i pamaskuar nga nuk dihet ende nëse kanë qenë apo jo të maskuar, në fakt, por dyshimet e policisë janë për të parë ndonjë gabim, mund të themi, të autorëve të kësaj ngjarjes, nëse kanë dalë në ndonjë moment nga automjeti. Por, paktën deri më tani vijon të jetë një ngjarje pasbardhur nga ana e policisë dhe me persona ende të paidentifikuar se kush kanë qenë tre personat që ndodheshin dhe autorët që ndodheshin në automjetin Range Rover që ishte po ashtu dhe i vjedhur. Por sigurisht që një pjesë e këtyre kamerave sigurie mund të ndihmojnë këta hetuesit për të parë dhe për të vëzhguar lëvizjet që kanë kryer autorët. Ndërkohë, të paktën në momentin që ka ndodhur kjo ngjarje apo në zonën fikse në zonën e Mëzezit këtu në para godinës të televizionit Top Channel, ajo që vjet re është mungesa totale mund të themi e kamerave të sigurisë në rrugë, ndërsa pjesa më e madhe e gjitha bizneseve përfshi këtu edhe televizionin që kanë kamerat e sigurisë, fushpamja e tyre është kryesisht nga këto biznese dhe jo nga rruga kryesore. Të paktën në shumë pranë vendit ku ndodhi dhe ngjarja është vetëm një kamerë biznesi që ka kapur një moment shumë pak sekonda mund të themi automjetin që ka lëvizur me shpejtësi, por që nuk e ka ndihmuar hetuesit për të identifikuar se kush ndodheshin brenda kësaj makine. Megjithatë, në orët në vim do të ketë edhe një komunikim nga policia e shtetit për sa i përket detajeve dhe zbardhjes së kësaj situate. Faleminderoj shumë Gjenzila Kodra për raportimin e kryer.